Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Një çështje pune që është zvarritur prej ditësh kërkon zgjidhje të menjëhershme sot. Mund të ndjeni në presion, por veprimi i shpejt do t'ju nxjerrë fitues. Në dashuri shmangni tonin autoritar. Një fjalë thënë me qetësi vlen më shumë se insistimi. Demi. Fokusi i ditës janë paratë dhe siguria personale. Mund të lindë nevoja për të rishikuar një shpenzim ose marrëveshje. Në marrëdhënie kërkoni stabilitet dhe përgjigje të qarta. Një premtim i vjetër mund të rikthehet në bisedë. Binjakët. Dita sjell komunikim intensiv, telefonata, mesazhe, takime të papritura. Një lajm mund t'ju detyrojë të ndryshoni planin e ditës. Në dashuri, fjalët tuaja kanë peshë të madhe sot. Përdorini me kujdes. Gaforia. Ndjeni më të tërhequr dhe introspektiv. Është ditë e mirë për të mbyllur një kapitull emocional ose për të falur dikë. Në punë, mos ndani planet me të gjithë. Kujdesuni për energjinë tuaj psikologjike. Luani. Një situatë shoqërore ose profesionale ju vë në qendër të vëmendjes. Mund të merrni vlerësim, por edhe zili. Në dashuri, dikush pret një shenjë konkrete nga ju, jo vetëm fjalë. Veprimi është kyç sot. Virgjëresha. Detyrimet janë të shumta dhe kërkojnë përqendrim. Një gabim i vogël mund të shmanget nëse nuk nxitoheni. Në jetën personale, mund të ndjeni pak të lodhur emocionalisht. Mos merrni vendime të rëndësishme në mbrëmje. Peshoria. Dita nxjerr në pabalancën mes asaj që jepni dhe asaj që merrni. Një marrëdhënie personale apo profesionale kërkon rregullim. Në dashuri, një bisedë e sinqertë mund të ndryshojë drejtimin e lidhjes. Akrepi. Intuita është shumë e fortë sot. Ju kuptoni më shumë se sa thuhet me fjalë. Në punë, një informacion i fshehur del në dritë. Në dashuri, pasioni është intensiv, por kërkon kontroll emocional për të mos krijuar tension. Shigjetari. Me diellin në shenjën tuaj, kjo ditë ju shtyn të merrni vendime personale. Mund të mendoni për një ndryshim drejtimi, udhëtim ose projekt të ri. Në dashuri, jeni më të hapur, por kërkoni liri dhe sinqeritet absolut. Britsjapi. Një ditë për prapasken dhe strategji, edhe pse nuk duket, po përgatitet diçka e rëndësishme për ju. Në punë, mos u nënvlerësoni. Në jetën sentimentale, një ndjenjë mbajtur brenda kërkon shprehje. Ujori. Miqt dhe rreti shoqëror luajnë rol kyç sot. Një ide ose propozim nga dikush tjetër mund t'ju frymëzojë. Në dashuri kërkoni më shumë hapësirë, por mos u dukni të ftohtë emocionalisht. Peshqit. Dita lidhet me përgjegjësi dhe imazh publik. Mund të ndjeni të vëzhguar ose të gjykuar. Në punë, profesionalizmi ju shpëton nga keq kuptime. Në dashuri, mos idealizoni, shihni realitetin ashtu siç është. Horoskopi në Top Albania Radio.